Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lajm i ëmbël, Melisa bën publike lidhjen e re të dashurisë. Melisa Lleshi është një ndër emrat më të komentuar të showbizit, kjo edhe pas pjesëmarrjes së saj në Bigun e Kosovës. Më së shumti ajo është komentuar edhe për lidhjen që ka pasur me Andin, një ndër ish-konkurrentët e emisionit të dashurisë. Por tashmë u bë vite që Melisa nuk tregonte më detaje për jetën e saj personale. Së fundmi për ditëlindjen e saj, ajo ka postuar në Instagram një buqetë të madhe me lule, e cila është dhuruar nga partneri i saj aktual. Me sa duket, më në fund Melisa ka gjetur stabilitetin dhe dashurinë që e meriton.